Kohë më hershme për shkollë, vallai boll për gazep s'kum mujt as me kry se do ke vetë me një mu bo, pse se janë në kohë më të vështira, po në kohë më të mira. Më të mirë. A menon që dashnia ka qenë më e madhe atëherë? Dashnia ka qenë shumë më e madhe, shumë më respekt, shumë më tanët. Si në shkollë, në arsimtar, si në familje, këtu si krejt, ka qenë shumë respekti më i madh. Më i madh se sot. E çfarë mendimi ki? Pse sot nuk po është respekti i njëjtë? Tash nuk po të muj me ditë, tash vallahi asgjë që në shkep tonin në botë tash kanë më si tanë pasuni ma shumë e tanë ata si jetesa është më e mirë shumë. Po jeti te kishit pas ju që jetesë për para. Të kishim pas qëtë jetesë edhe qysh u ko respekti atëherë, ma mirë mos ka pas qysh. Po atëherë me pas nuk ka pas, po respekti u kon fort. Fort. Atëherë, në atë kohë, fjala e prindit u kon urdhër. Po mirë nuk u urdhër fjala e prindit, po fjala e zotit shtëpisë. Zotit shtëpisë i kanë thonë atë. Po zoti i shtëpisë, kurse ka po dhe tash zoti i shtëpisë, po tash s'ka zoti i shtëpisë, s'ka ndër kurrgjë. Atëherë një njeri dhe më u konë zot shtëpie, ka mujt me kon migja ose dy kush vëlla në tjetra se po u konë një zot shtëpie, ai amin u kon fjala e tij, shko ti qëty, shko qëty edhe u kry puna. Dashmet majnë komë me traditë me ka 3 ditë janë bo dashmet. Me ka 3 ditë, a u kon ma ndryshe atëherë, për shembull atëherë nuk i kanë veçu fëmijët me thonë, fëmijët mos si tash që thonë, jeni të thirrun dy persona. Atëherë për shta unë po them që ko lezet që atëherë e kanë bo Për që ta kanë bo të shpije veç sherri fëmijëve. Po, veç për me knaqë. Që mu knaq fëmijë, se dashme është më e mira kur të knaqen fëmijë. Që unë kur du të unë aj, mujna me shku në hotele me hongër, me pije, mu knaq, po fëmijën ti pe len këtu. E, Do më thonë, atëherë u kon, atëherë u kon ma mirë. E dasma, e, a mundesh me na tregu pak sa ditë ka zgjat dasma edhe qysh janë kon, a janë kon me kali, i kanë marrë nuset, a qysh kanë qenë atëherë? Atëherë u kon ma mirë shumë, 500 hise u kon ma mirë se sot, se edhe ka fillu dashme, do më thonë, ka fillu prej tejtës. Se i kanë tejtën, i kanë qu teshat. Atje të është të ka tha, më shumë të do më që ka fillu të në gjëmonë në kosi një farë pregadizë, në shtunën, në dilën, në ko gjithsysh. Po, e pse për shembull nuk Po plus në tonë tash e ko dita grave kanë Dita grave që po, nusja u ndrru. U ndrru nusja ver dita grave në dillëve kanë marrë më shumë se u konë këtë që dillëve në konë pushim tonë, në konë dhe kanë pas lënë dillë se bile, për ne muslimanët e se u konë gjëmon, do mund tajtën me martu për gjëmon. E pse të marteve nuk e kanë lënë për shembull? A u konë e martja sikur ditë jo e mirë, që të ka jo, sjell jo, fatkeqësi apo pse? Nuk ka, flasin atë nuk ka, është ajo, po më shumë të e kanë lënë, e kanë bërë që atëherë në kotonë për punë. Po. Edhe kanë punu. Edhe në shtunë edhe dillë, ko se bash për ne me rrok, hot më e keq është dita e dillë. Qashtu, qashtu. Po e kanë lënë që ashtu në marrë vesh këto më pe oksi, e kanë lënë dillën në kohë në pushim të gjithë. Po. Edhe ko 3 ditë, unë për një vëlla të em 3 ditë e kanë marrë që të në plus i ka çu atje në avion i kanë çu do më dhe i ditë atje ka pas dhe 3 ditë veç për me knosh të minë, me knosh familje. Edhe vetë e kum pas, unë me kert kalit e kum marrë. Me kert kalit. Edhe atëherë ka qenë me mësitni. Dhe më thonë, jo, jo, desht e s'desht ti e dash me e pranu që ato edhe. Po pasha zotën, ma mirë e kanë çu. Edhe të lashë s'keni pas. Ma mirë e kanë çu edhe qemë sot ma mirë unë e kum marrë që është me mësitni, këtë ku kam grun. Kur për probleme, kur të lashë s'kena pas. Vallai tash po bojnë të lashë. Ta, tash edhe Po gjejnë vetë edhe po ndohen ma shumë. E gjonë vetë, po rrën një vetë, a dy baki veç kalojnë nër me veti, edhe aty në tash po i hupa e fare, me thonë kështu shkurtimisht, marrja po i hupa, po asi, kur po bën bash, më të kur bën një muj ditë ose më, ja dhe shko ta lënë fëmin, t'i lënë fëmin, t'i lënë fëmin jetima, pa ki ti që në martu me, të më me mësit që në martu që e kanë ngu babën e sen që që nda. Po, a ka pas raste për shembull edhe me mësitni janë nda? Po, ka pas raste, po edhe janë ndalë, edhe janë unë që i kanë thonë këtu njerëz qerga e burrave. Po. Janë unë qerga, kenë pas një problem me grua ose me ose me diçka, u qerga, burrë, tash janë marrë vesh për shka qysh, po. Edhe janë aba shumë vene, shumë raste ka pas edhe janë marru. E kanë te kalu që atë keq, që kanë mujtë më kuptue, po. Edhe janë marrë vesh edhe pet kanë vazhdu miqësinë qysh duhet. E për shembull në atë kohë kur ki dash me u nda, se atëherë ka pas shumë raste të rralla që çiftet janë nda. Shumë pak ka pas, po, po. Do i kanë thirrë gjinin, i kanë tubu. I kanë tubu. E cili do që ka pas problem, do me thonë, ka marrë dëm shpërblim pi palës tjetër. Po, Tash si dytë i kanë tregu atë problemet e veta, mikja i ka tregu të veta, këtë të veta, ata, ata pleqt janë kon pleqnart, e kanë pleqnu sikur tash gjykata, që se atje gjykata këtu s'ka pas. Kanuni. Kanuni, gjykata, në kon të më, ko gjë, oda u kon më, më e shtirë se, se gjykata sodit. Se, se kur, kur të kanë thonë pleqt e katunit që në të buhet, të kanë thonë që është të jenë që të gabim, ti mos ke pas dalin kun. U ka amin, dhe më u ka që pleqt e udhës, për shta uda u ka gjithmonë, edhe ka gjithë ma mirë sa ka uda. Tash e kanë ka uda hiq? Uda kërkon hiq, po çfarë që ku do me thonë, sa dhënë që të bashk, gra burra, se janë smujna, se janë dhe gjitha s'munsh me folë, që jasë Edhe dasmat në atë kohë janë kon burrat një unë, gratë një unë. Po, gratë i kanë pas defat, Gratë i kanë pas defat e ka që ja, pa të një dikur vanë të është që ishin muzika të gratë, që po ka ndodhë edhe për para ka ndodhë që i kanë quë të parët më shumë, të domethënë që në kohë i kanë quë të gratë, sharkijet në kohë veç të udet për sharkijet, a nështë ta kanë ndodhë në rast sharkijet në kohë më shumë të nodë. Po kanë kënu këngëtar të parët i kanë quë nodë. Do të të gratë që po ka i kanë kanë të burr, po të i kanë çu. Po, po më shumë të atëherë në kohë, më shumë të më mirë në kohë, që shku me kerre mluta, në kohë më hijeshme, më si. Po. E çfarë mendimi ki për sot? Për rinin sot në përgjithësi, a menon që kjo teknologjia, e, telefoni, që to TikTokat? I kanë qartë krejt. S'ka sot kurgjë sen. Për shta s'ka, s'ki as lezet, s'ki kur për sen, në dhja Zotit. Tash e na, na edhe pare, thamë që kur kom me mësit një në marrë vesh, e kanë gu babën, e kanë gu pa marrë parasysh se baba e ka pas, se nështë e ka pas miq. Po, po ko i zot të shpis, mos ja ka qartë kërkush. Po edhe ata atëherë, Kur e ka nxon që ka kqyr me nxon dikun një rob, ai nuk u shku veç me thon a po ma jep qit rob. Po i ka vet rreth për rreth ka i ka dajt, çika ka i ka krejt sebepet e si, sot po ndodhen në baki edhe dalin sebepa nër me vete e zvesin. Po, qashtu, si sot për shembull nuk pyesin qaq shumë, mm. edhe të na dalin që janë diçka në mes veti, që po e cek edhe ti. Ka ndodhur raste shumë qashtu që Një ndalë dhe sebepa në me vete. Di shumë raste për nëse sa nevojë me hi anej. Normalisht edhe prindi jem thot duhet për me shku gjithka te të afërmit puna me i njof shkaku që jetës nuk i dihet po, qysh. Sot po janë në shkollë, në shkollë po janë po i pëlqen njëri tjetrin, mos po vet ma gat ka hashte të ka është qysh është. Atëherë jo, valla, atëherë se miki i kanë kallxu, i ka çu fjalë atij, u shku mësiti qështu po ta lyp filani, po ai tash një javë ditë ose një muaj ditë ka zgat. Që nuk ja ka dhënë që o art ka vet për djalë. Edhe a është e vërtetë që e, i kanë feju edhe në djep? Po, ka edhe që raste, ka pas shumë raste. Shumë raste që në djep. Janë, domethënë, janë kanë shok ose në ka diçka kanë pas shumë, ja ka dhënë njëri tjetrit në djep, i kanë feju. Në djep i kanë feju. Po, ata s'kan guxu me thonë as. Ja, ja, po s'kan mujt me thonë dhe i ka dalë ma, ma mirë se, se, se mi pas gjetë vetë. Unë i kom ni edhe nëpërmjet televizorit shumë raste se që ka thonë ma mirë që na që Jena gjetë me mësitni? mësitni në djep se, se ai që ka, e ka gjetë sot. Qashtu. A, a ka naj rast, a ki dëgju naj rast që janë gjetë me mësitni edhe nuk janë rahatu? A ka pas, nështë ka pas, në rast për shumë rrallë, në ka raste, raste të rrallë, tash, raste të rrallë ka pas, edhe aje po janë marrë vesh në në qerë të burrëve. Në ëd i kanë thirrë, ka pas është rast që e ka lëshu, as s'ka desh qerë burrë, as kurgjë, po as i shumë pak ka pas. Shumë të rralla kanë qenë. Nështë ka ndodhë në sen, në jam, sot muj më thonë për këtë, veç për qësaj dhe ka na unë s'kum ni.